I dërguari sallallahu aleyhi wasallam ka pozit të lartë tek Zoti i madhëruar dhe kjo pozit manifestohet në forma të shumta dhe të ndryshme. Ashraful a'rab wal a'jami. Allahu e zgjodhi prej të gjitha krijesave dhe e mbivlerësoi ndaj të gjithë të dërguarve. Ja hapi gjoksin dhe ja dlirin nga çdo njoll. E ngriti në shkallë të larta dhe e pastroi në çdo gjë. Sahibul ihsani wal karami. Transmeton Buhariu dhe Muslimi nga Ebu Hureyra se i dërguari Allahut sallallahu aleyhi wasallam ka thënë: Shembulli im dhe i të gjithë të dërguarve para meje është sikur se shembulli i një njeriu i cili e ka ndërtuar një shtëpi dhe e ka rregulluar bukur poshtë një vendi, sa një tjegull në një cep prej cepeve të saj. Filluan njerëzit të sidhen rreth shtëpisë dhe të mahnitën me bukurinë duke thënë: Ah, sikur të ishte vendosur vetëm edhe kjo tjegull. E unë jam ajo tjegull dhe unë jam vula e të dërguarve. Ya khayra falqillah. Transmeton Buhariu dhe Muslimi nga Ebu Hureyra, Allahu qoftë i kënaqur me të, se i dërguari sallallahu aleyhi wasallam ka thënë: Jam mbivlerësuar ndaj të dërguarve para meje me 6 gjëra. Më është dhënë fjalë për mbledhëse. Jam ndihmuar ndaj miqve me frikë të mbjellë në ta një muaj para arritjes tek ata. Më është lejuar plaçka e luftës, më është bërë tërë toka e mundshme për pastrim dhe falje. Jam dërguar tek të gjithë njerëzit dhe me mua është vullosur misioni i të dërguarve. Allahu zbret një sure të tërë ku mohon pretendimet e armiqve dhe të pabesimtarve se Allahu e ka lënë anësh të dërguarin e tij, apo dilemat e tjera të tyre përmes të cilëve mundohen ta cënojnë dhe cungojnë pozitën e tij tek Allahu i madhëruar. Pasha para ditën, pasha natën kur shtrin errësirën, Zoti yt nuk të ka lënë, as nuk të ka përbuzur, dhe se bota e ardhshme është shumë e mirë për ty se e para. E Zoti yt do të të jep ty e ti do të kënaqesh. A nuk të gjeti ty jetim e ai të bëri vend të lla për krahje? Dhe të gjeti të pa udhëzuar e ai të udhëzoi? Dhe të gjeti të varfër e ai të begatoi? Pra mos e përul jetimin, as lypsin mos e përze. E me të mira që ti dha Zoti yt, trego, udhëzo njerëz. Andaj lindja e ti nuk ishte si çdo lindje dhe misioni i ti nuk ishte si çdo mision. Me lindjen e ti u kthyen përsëri shpresat në tokë se drejtësia do të ngadhnjej mbi padrejtësinë dhe se vlerat do të përmbysin pushtetin e antivlerave. Lindja e tij shndriti globin dhe shënoi një fillim të një historie të re për mbar njerëzimin. Mësimet e tij mbetën dhe ato vazhdimisht sfidojnë të gjitha sistemet dhe ideologjitë që të sjellin diçka të ngjashme me atë që erdhi ky i dërguar. Të sjedhin diçka që do të garanton të drejtat e të gjithëve pa cënuar të drejtën e ndokujt. Të sjedhin atë që do të garanton lumturin dhe mirqenjen për njeriu në përgjithësi. Por, me gjithë kohën që ka kaluar, sfida ende mbetet e fuqishme dhe stabile. Në mbetet neve pasuesve të ti që duke zbërthyr në praktik mësimet e tia dhe duke reflektuar me sjedhe korekte dhe moral të lartë, atë që e morëm nga i të jemi dëshmitarët e drejtë e vërtetësisë së misionit të ti. Ditëlindja e ti duhet të shënohet çdo ditë dhe çdo kund, përmes mësimit dhe studimit të asaj që ai na e lënë në emanet, e mos të bëhemi pasues të pandërgjegjshëm, që tërë atë trashëgimi të shenjtë dhe të shtrenjtë ta kuptojmë dhe festojmë me një ditë gjatë vitit. Kjo është ajo çfarë ne duhet të bëjmë, dhe një herët edhe do të japim përgjegjësi për këtë. Zoti na falë e na ndihmoftë.